vend dhe në këtë parlament janë miratuar amnisti që kanë rrokur vetëm personat e dënuar dhe s'ka qenë e plot edhe me ndjekjen penale. Ka patur modele që amnisti ka patur dhe për të dënuar dhe për ndjekjen penale, por ka patur dhe modele amnistish që janë bërë të pjesme vetëm për personat e dënuar, sepse në fund fundit ky është qëllimi i amnistisë. Ta amnistoj personat e dënuar nga drejtësia për një vepër penale të caktuar dhe si një akt mëshire i parlamentit që t'ju falët një tërsisht ose pjesërisht pjesa e pavuajtur e dënimit. Dhe nuk i ka shtyrë efektet fare mbi ndjekjen penale, sepse nuk ka dashur amnistia t'i heqë instrumentin nga duar drejtësisë ato të kontrollit gjyqësor mbi akuzat që ngrihen nga prokurori. Kështu që ka padur modele edhe të kësaj natyre të amnistisë që janë votuar në parlament. Sigurisht që ne kemi statistika se kush janë kategorit përfituese pasi kjo amnisti të marrë votën në parlament për personat e dënuar. Dhe i kemi shumë të sakta. Kemi kërkuar amnisti sepse kemi 2200 persona të dënuar dhe 11000 persona të dënuar me shërbim prove. Dhe nëse do të marrë votën e parlamentit kjo amnisti, ky draft amnistie, në këtë variant që propozohet edhe me amendamentet që janë pranuar dhe dakordsuar me relatorin, përfitojnë 700 persona të dënuar dhe 2500 persona në shërbim prove. Dhe për shkak të zgjerimit të gamës së kategorisë përfituese për zbritjen me një vit dhe me një vit e gjysëm për gratë dhe të miturit, kategoria përfituese që përfitojnë nga zbritja e dënimit shkon nga 1200 në 1600 persona të dënuar. Këto janë statistikat në lidhje me këtë amnisti sa i takon personave të dënuar. Lidhur me personat që janë në hetim apo gjykim, sigurisht nëse te kalojmë rregullin që do amnistojmë në limitet dhe suazat e një kundravajtje penale veprat që dënohen deri në 2 vjet, sigurisht u nuk ka subjektivizëm. Nëse do shkojmë për tek këtë imazh, pra do të hymë në terrenin e amnistisë nga ndjeka penale të veprave penale që janë krime, sigurisht pasaj këtu është një moment shumë delikat, është një vijë shumë delikate që ne interferojmë në punën drejt për zreti të sistemit të drejtësisë. Dhe modelet e amnistive që kanë qënë më përpara, që kanë rrokur të dy fushat, pra dhe dënimin dhe ndjekjen penale, kanë vendosur si limit kundravajtje, ndarjen kundravajtje dhe krime, sepse kjo e bën të lehtë zbatimin e kësaj amnistie sa i takon ndjekjes penale. Dhe këto e kemi konsultuar dhe me organet e drejtësisë. Sigurisht në relacionin që kemi dorëzuar kuvend, kemi mendimin e të gjitha institucioneve të drejtësisë. Nëse do hyjmë pastaj në terrenin që se të mos e çojmë amnisti nga ndjeka penale dhe për vepra që dënohen deri në 3 vjet, apo dhe për vepra që dënohen deri në 4 vjet, apo dhe për vepra që dënohen deri në 5 vjet, sepse deri në 5 vjet kemi vajtur për amnistin e grave dhe vajzave të dënuara, kjo pastaj do na fusë në një terren që do ta vështirësonte te i masë zbatimin e kësaj amnistie nga ato që ligji i ngarkon në zbatimin e kësaj amnistie. Sigurisht që statistika se sa është numri i personave në ndjeke penale apo në hetim, lidhur me kategoritë e veprave, shkatrim prone me zjarë, kundërshtimi punonjësit policisë, goditja për shkak detyrës apo shkelja e rregullave mbi lëndët plase dhe shpërthyese, sigurisht ato statistika janë publike, i disponojmë si Ministri e Drejtësisë, sepse i marim nga organet e jetimit vit pas viti, u a kërkuam këto statistika për tubimet e paligjshme dhe organizimet e paligjshme, do t'u a kërkojmë edhe për kategorinë e personave që akuzon për shkatrim prone me zjarë, shkatrim prone apo kundërshtim punojësit policistë rendit publik, por nuk është ky thelbi diskutimit për këtë tekst amnistie që kemi sjellë. Ama kategoritë përfituese për personat e dënuar në shërbim prove apo ato që përfitojnë zbritje nga dënimi, i kemi tërësisht sakta dhe ju a kemi vënë në dispozicion gjithë kolegëve deputetë. Të desha ta sqarojmë për kolegët, por dhe për opinionin publik. Por dhe për ato kategori që janë përfituese nga kjo amnisti,
dhe që sot presim nga ky komision i nderuar një dritë jeshile për të kaluar ky tekst dhe ky variant i amnistisë. Faleminderit zoti ministër. Dhe koleg, do duhet vetëm të qartësojmë se në kuadër të diskutimeve dhe të votimit në parim. Ligji Kondisionit Komisionin e Ligjeve Drejt për Drejt.